Rreth 2 orë kryesocialisti Edi Rama mblodhi në Velipoj Këshillin Koordinativ të Veriut. Në mbledhjen me dyert të mbyllura, kreu i socialistëve dhe i qeverisë urdhëroi furtunën në drejtoritë e qarqeve të Veriut të vendit. Burimet bëjnë me dije se Rama ka kërkuar largimin thuajse të 80% të drejtorëve. Ai ka nënvizuar nevojën e vlerësimit të performancës së institucioneve në Bashkinë Shkodër, të cilat janë në varësi të qeverisë qendrore. Kryesocialisti kërkoi kryerjen e analizave të buxhetit të bashkive, burgjet e krijuara, por edhe evidentimin e gjendjes aktuale të financave të pushtetit lokal. Gjatë mbledhjes janë pranuar edhe dorëheqjet e 4 drejtorëve pas kërkesës për largim nga vetë kryesocialisti Edi Rama në mbledhjen e mëparshme të Këshillit Koordinativ të Veriut. Pjesë të kimit kanë qenë edhe ministri i Brendshëm Sander Leshaj, që është një herësh koordinator politik i Partisë Socialiste për qarkun Lezhë, dhe deputetet Paulin Sterkaj, Luan Harusha dhe Tom Doshi. Ky i fundit, edhe pse është zgjedhur si deputet nën siglën e Partisë Socialdemokrate, është shumë pranë socialistëve. Për këtë qëllim Rama ka urdhëruar deputetët socialistë qarkut Shkodër të përfshinë edhe Doshin në diskutimet për emërime. Madje mësohet se Rama ka theksuar se kur ai është ulur vetëm me kundërshtarët politik, nuk ka përse të mos ketë një bashkëpunim me salatëve. Gjatë mbledhjes mësohet se deputetet Tom Doshi dhe Paulin Sterkaj janë ankuar se nuk pyeten për sa i takon procesit e emërimeve. Diskutohen problematikat e marrë të rëndësishme, duke filluar nga kryetarët e bashkisë. Vlerësimi i performancës, vlerësimi i buxhetit, vlerësimi i shërbimeve që janë ofruar apo duhet të ofrohen në bashkitë tashmë rishtazi të krijuara, sigurisht me përjashtim të Bashkisë Shkodër. Në mbledhjen e sotshme nuk është diskutuar as ngjyrë as problematika, le të themi, në lidhje me kryetarin e bashkisë në Shkodër. Mësohet se në mbledhje nuk është diskutuar vendimi i së njëjtës për ish-ministrin socialist Sajmir Tahiri. Kjo nuk ishte pjesë e renditjes dhe nuk ka pse diskutohet. Jo sa herë mbledhemi diskutojmë për çdo gjë. Ndërkohë që vure mungesa e deputetit Ditmir Bushati, i cili deri në fund të muajit korrikt mbante detyrën e koordinatorit politik të Shkodrës.